Ky është një aktivitet i përbashkët i dy akademive tona dhe synimi është e kemi mbështet këtë mbajtjen e kësaj konference duke pas parasysh se kemi të bëjmë me një aktualitet politiko-juridik i cili konsiston në harmonizimin në integrimin ton përbashk ose të ndërmjet përpara se të ndodhë integrimi në kuadrë të bashkimit e Evropian. Konferenca ka marrë titullin si të tillë që në kuadrë të bashkëpunimit e Evropian, them se ne duhet të integrohemi paraprakisht. Fillimisht duhet të integrohemi ndërveçëm dhe pastaj të marrim ullën e vështirë të integrimeve evropiane. Jemi në një kohë kur marrëdhëniet me gjithë dy institucioneve janë forcuar gjithnjë më tepër dhe ndodhen në nivelin më të mirë të gjitha korave. Kjo situatë e favorshme vjen si rezultat i vullnetit mirë dhe i bashkëpunimit sistematik. Harmonizimi i legjislacionit për cilin është organizuar kjo konferencë e rëndësishme shkencore, është pjesë e rëndësishme përbërëse e strategjisë sonë të përbashkë kombëtare. Duke punuar në këtë drejtim, realizohet njëkohësisht edhe një detyrë dhe një aspirat tjetër e përbashkët. Ajo e përafrimit me vendet e bashkimit e Europian. Ky përafrim juridik nuk është vetëm një çështje harmonizimi ligjor, por është një çështje e zhvillimit shkencën veçanti dhe e rregullimit të bashkëtesës europiane në tërësi. Shqipëria dhe Kosova, si dy shtete aspirante për integrim në bashkimin evropian, por edhe si dy shtete që e përfaqësojnë ëndrrën e të njëjtit kom, duhet të jenë krah njëra tjetrës, pa dyshim, në procesin e gjatë e të vështirë të integrimeve në bashkimin evropian. Ky proces i cili kërkon transformime të thella, shoqërore e politike, por mbi të gjitha transformimin e legjislacionit e kërkon, dhe harmonizimit të tij me legjislacionin e bashkimit evropian, duhet të na shërbejë si një proces i përafrimit evropian mes Kosovës dhe Shqipërisë. Nga viti i kaluar e morëm një vendim që komisionet tona parlamentare, të gjitha pa dallim, jo vetëm ai legjislacionit, jo vetëm ato që ne i quajmë komisionet të përhershme të Kuvendit të Republikës Kosovës, po të gjitha komisionet funksionale të kenë mbledhje të rregullta, mbledhje periodike me njëra tjetrën dhe përveç tjerash edhe me një synim të qartë, me këtë synim për cilin është thirrur edhe kjo konferencë që ti kontribuojmë sa më thellë e sa më profesionalisht për afrimit të legjislacioneve tona, por po ashtu edhe me bashkimin evropian aty ku është ëndra jonë e përbashkët.